Minister. Faleminderit për prezencën tuaj këtu. Në fakt, un flas në emrin e gjithë juve. Por patjetër na takon edhe një falënderim i veçantë për të vetmen arsye. Jeni vetëm ju që po i ktheni vëmendjen e duhur Dibrës tonë. Unë ndjehem e privilegjuar në fakt që po e marr fjalën e para këtu. Gjithashtu ndjehem e nderuar dhe me fat që mu besua të jem pjesë e ekipit fantastik, e ekipit fitues të Dibrës. Kjo është e pa diskutueshme, duke filluar me Ladin, me Aurorën, me Dionisin, me Milaimin, me Spartakun, me Anisën. Ne jemi 6, por jemi 1. E qëllimi joni vetëm është të vullosim mandatin e tretë në qarkun e Dibrës. E jam e bindur që këtë herë Dibranët do dinë të bëjnë diferencën. Atë që zhvillon e me pa diskutim me 25 prill Dibra do ta bëj diferencën këtu. Me 25 prill vota juaj shkon për të ardhmen ton, për të ardhmen e familjeve tona, për të ardhmen e Dibrës, për të ardhmen e Shqipërisë, e unë të ardhmen e fëmijëve të mi ja besoj vetëm numri 12, Parti Socialiste, me në krye Edi Ramën. Fitore, fitore! Përshë. Përshëndetje. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Ju falenderoj fort nga zemra për këtë pritje madhështore. Në fakt, ne kishim një dyshim për kohën, por nuk ka shia bor, breshër apo gur që të ndaloj Partinë Socialiste për të bërë këtë takim madhështor. Jam Lavdrim Krashi. Dibran e para një muaj Kryeministri Rama më kërkoj që të kthehem nga Anglia ku kam jetuar prej më shumë se 27 vitesh e ku në fakt jetën e kam pas krejt të rehatshme por jo luksoze, e ishte normalisht e vështirë për mua për të marrë një vendim. Natyrshëm, biseda mbetet në kushtet e konfidencialitetit, e unë nuk do t'ju bezdis me çfarë detajesh diskutuam, por mund të them këtë, që e pranove me kënaqësi dhe me përgjegjësi këtë kërkesë, sepse pash një sinqeritet njerëzor nga goja e kryeministrit Edi Rama. Natyrshëm, konsultova dhe familjen time, gruan dhe 2 fëmijët, 22 djali e 15 vajza. Dhe nuk ishte kënaqësi më të madhe për mua se sa kur të 2 fëmijët më thanë, bëje babë, ktheu në Shqipëri, sepse dhe ne duam që një ditë të jetojmë në Shqipërinë tonë. Në atë kohë, unë nuk e dija që motoja e zgjedhjeve të Partisë Socialiste do të ishte Shqipëria e ardhmja jonë. Si duket, fëmijët e mi kishin biseduar në distancë me Edi Ramën dhe me Partinë Socialiste. Të gjithë e dim se sa e bukur është ta thuam, ta themi apo ta dëgjojmë këtë. Por të gjithë e dim se Shqipëria ka bërë ndryshime rrënjësore për sa i përket reformës në drejtësi apo reformës në arsim, reformës në energji apo përballimit të dy fatkeqësive të mëdha që e kanë thyer në mes mandatin e dytë të Partisë Socialiste,
që ishte tërmeti shkatrimtar dhe vdekje prurës, por edhe pandemia mbar botërore. Është thjesht ta themi, por e dim se ka akoma një mal të lartë me sfida për të përballuar. E ato miq përballohen vetëm duke punuar, vetëm me punë dhe me përpjekje, jo duke ndetur kafeneve, e duke gjuetur ata që punojnë, e baltosur kush thot dhe bën një punë të mirë. Kjo është motoja jonë, motoja e Partisë Socialiste. Ne kemi një ekip fantastik në qarkun e Dibrës prej 6 kandidatësh, por edhe në gjithë Shqipërinë, duke bashkëpunuar me njëri tjetrin, se cili kemi të metat, por kemi dhe të mirat tona. E në grup, ne jemi të pandalshëm. Ne hynë në zgjedhjet 26-25 prillit, në një fush futbolli si kjo sot me sot, këtu, për të luetur në bazë të gjitha rregullave dhe me trajner të shkëlqyer që jeni ju, këshilltarët tanë, ne në qarkun e Dibrës do të fitojmë nga kundërshtarëve tanë 3 për Partinë Socialiste dhe 2 për ata. Shqipëria i ka paguar haraqe të mëdha atyre që ne kemi përballë. Në fakt, unë si një udhëtar apo mërkimtar e shikoj pak më ndryshe dhe nuk shikoj asnjë ndryshim në ekipin e tyre nga viti 2013 deri në 2021. Si duket, ata kanë qenë në gjumë për këta 8 vite. Prandaj, ne hyjmë në fushën e lojës për të luajtur fort, duke zbatuar të gjitha rregullat dhe për t'i mundurit për t'i zhdëpur 3-2, sepse Partia Socialiste ka bërë shumë për Shqipërinë, pavarësisht metave dhe gabimeve që i ka bërë. Por Partia Socialiste ka akoma shumë për dhënë për Shqipërinë. Ju falenderoj fort, ormiq, dhe sot është na ndajnë 10 ditë nga dita e zgjedhjeve. 10 ditë ku ne s'do rreshtim, ashtu sikur s'kemi rreshtur ka 3 javë që kemi filluar fushatën elektorale, duke shkuar katund më katund, fshat më fshat, e qytet në qytet, por edhe duke trokitur në çdo derë qytetari. Qenia një udhëtar, e udhëtarët ormiq janë bashk emigrantët e mi që jetojnë prej Britanisë madhe, por shpërndarë dhe në gjithë botën. Unë personalisht, por edhe grupi i kandidatëve për deputet Partisë Socialiste, do të jemi edhe zëdhënësit tuaj. Do të jemi edhe zëdhënësit e vajzave dhe të djemëve tuaj që i keni në emigracion. Duke ju falenderuar fort për mbështetjen madhështore dhe fantastike që ju e keni bërë sot. Duke ju falenderuar për gjithçka keni bërë për ne dhe për Partinë Socialiste për gjatë 3 javëve të fushatës elektorale e për gjatë 8 viteve që ne me mundime e kemi drejtuar këtë vend dhe këtë Shqipëri. Por ju kërkoj ormiq që për 10 ditë që kam mbetur, o burra, motra, të gjithë në sulm, për të arritur fitoren e merituar të Partisë Socialiste, 3 mandate, mandati 3 në rang kombëtar që e meriton, dhe 3 mandate në qarkun e Dibrës. Kjo është një koincidencë e bukur që ne dibranët duhet ta vlerësojmë. Do t'ju përmend vetëm një fjalë. Rruga e Arbrit e shpesht e premtuar, por vetëm një herë e premtuar dhe e bërë realitet. Ne jemi në Dibër kur fjala peshon fort. Ne jemi në Dibër kur fjala ka peshën e saj, e në fakt ajo fjala e dhënë vetëm një herë po bëhet realitet. Dhe rruga e Arbrit është drita në fundin e tunelit që do të çliroj energji të jashtëzakonshme për këtë popull punëtor, trim dhe që e di fjalën, ja di vlerën fjalës e asnjë fjalë nuk i bjen tokë. Dhe ne dim të respektojmë ata që e mbajnë fjalën. Faleminderit dhe o burra, motra, gra, të vazhdojmë edhe 10 ditë që na kanë ngelur për të arritur atë linjën e finishit, linjën e mbarimit, 3 mandate për Partinë Socialiste të Shqipërisë dhe 3 mandate deputeti në qarkun e Dibrës, që të kemi 3 ulse në parlamentin shqiptar, që ne ta ngrejmë zërin lartë dhe të shkojmë me argumenta për ta mbajtur kryet e kryeministit Rama, por edhe qeverisë së tretë të Partisë Socialiste drejt qarkut të Dibrës. Ju falenderoj fort dhe fitore.
Përshëndetje të gjithëve. Motra, vëllezër, miq, shokë, bashkëqytetarë. I nderuar zoti kryeministër, mirë se erdhën dibër. Së pari, më lejoni, me që dje ka filluar muaji Ramazanit, ta fillojmë një urim për gjithë agjëruesit. Agjërues, agjërim të lehtë dhe të pranuar. Së dyti, dua të ndaj në ndjesi për 10-100 dibran, që sot më shumë se kur doni të ishin prezent këtu në këtë takim të të imbushën në këtë arenë sportive. Por sigurisht, në këtë kohë sfiduese, ne kemi zgjedhur të ruajmë distancën, të kujdesemi maksimalisht për shëndetin e njerëzve, derisa të japim fund rrezikut të COVID-19 me procesin intensiv të vaksinimit. Dhe me që jemi të vaksinimi, zoti kryeministër, më lejoni t'ju shpreh përgëzimet e mia personale, por edhe shumë dibranve gjithashtu, për këtë menaxhim të jashtëzakonshëm të fushatës së vaksinimit. Shqipëria buzqesh, ku duhet të theksoj se Dibra ka patur një ecuri mjaft të mirë, me rreth 5500 të vaksinuar. Fal këmbgulljes suaj për të siguruar dozat e nevojshme të vaksinave. Dibranët e mbashkëqytetarët po ndihen çdo ditë e më shumë të lehtësuar. Ky është modeli që ofroni ju. Ky është modeli që ofrojmë ne. Ky është modeli që ofron Partia Socialiste e Shqipërisë. Dibran të mënshur të fjalës të besës, të mikpritjes dhe të vërtyteve më të larta, kurse si nuk e impresionohen me zhurmë dhe me të bërtitura fjalëve të boshe. Dibranët kurse si nuk mund të një bëjnë njësh dhe të papërgjeshëm me ata që ju nuk duan të mirën, përsa ko nuk kujdesen për shëndetin tuaj. Dibranët lidhen për fjalës së mbajtur, dhe nëse ka një fjalë të mbajtur, një realitet, një krye vepër, ajo është rruga e arbrit. Është bërë lajnmotiv në çdo fushatë elektorale. Lloj-lloj politikanësh e premtuan dhe stërpremtuan, na mashtruan sa herë deshën, por fundi këtij malli do të ishte pikërisht me ju. I nderuar zoti kryeministër, me ndërtimin e kësaj vepre të jashtëzakonshme infrastrukturore për Dibrën, keni bërë për dibranët të besojnë vërtet te ëndrat dhe realizimi i tyre. Me rrugën e arbrit, ju keni kthyer dinitetin të mohuar Dibranëve për 100 vjet me radhë. Me rrugën e arbrit keni revendosur në vend historinë. Rruga e arbrit është jo vetëm arteria kryesore lidhëse e armit tonë në pjesën tjetër të vendit, por dhe me Maqedoninë e Veriut, pra me një funksion ndërkombëtar. Rruga e arbrit është lehtësim i çlirshëm e i paimagjinueshëm për Dibrën, Bulqizën, Matin. Për rrugën e arbrit hiqen një herë mirë barierat që pengonin turistët për të vizituar dhe shijuar thesaret, bukuritë mbreslënëse të Dibrës, monumentet e shumta natyrore dhe ato kulturore. Me rrugën e arbrit, Korabi, Drini, Radomira, Rabdishti, Muzeu Kastriotëve, ligjat me vetit kurative dhe më të njohët në Ballkan dhe më shumë të tjera do të jenë më taksesueshme se kur. Një epokë e re, një faqe e re zhvillimi për të gjithë qarkun e Dibrës do të nisë me përfundimin e kësaj vepre. Ne që kemi patur fatin ta përshkruajmë, kemi provuar atë ndjesitë jashtëzakonshme që fal kjo vepër madhore strategjike. Jam më së i bindur që të njëjtën ndjesi ka provuar edhe Luli, me që ardhin e tij në Dibër e bëri pikërisht nga rruga e ëndrës së Dibranëve që jetësoi Edi Rama. Dhe minjonja do të reflektohet pas një dyshim në datën 25 prill me fitoren historike të Partisë Socialiste në Dibër. Në këto vitet e qeverisjes së Partisë Socialiste, vëmendja nga Dibra është kthyer si asnjëherë më parë. Dhe kur e them këtë, pa diskutim që kryefjala mbetet rruga e arbrit, por krahas saj janë një sër investimesh të implementuara. Rilindja urbane, unaza e madhe e Peshkopis, unaza vogël, rruga Kastriot Arras, Muzeu Kastriotëve, rruga Ceren Radomir, ujësjellësi i fshatrave Doshisht, Rashnapoj, Qetush, Tomin dhe Pilafe, qendra kulturore e fëmijëve, gjimnazi Maqellarës, ndërtimi nga e para shkollës Kërçisht Sipër, janë vetëm disa nga rreth institucionet arsimore e kulturore të rikonstruktuara me kushte standarde optimale. Turizmi dhe bujqësia, si sektorët kyç të ekonomisë në Dibër, kanë patur vëmendjen maksimale, ku në rang qarku janë rreth 1000 përfitues nga skemat e subvencionimit në bujqësi, blegtori, agropropunim, agroturizëm.
ku po përmend supermarketet më të mëdha si fabrikën e përpunimit të qumshit Ngota dhe bujtinë Zerja. Rreth 15 të rinj u mbështeten për iniciativat e tyre nëpërmjet programit Startup. Dhëmbëndje veçantë për kategoritë e nevojë, dyfishimi i ndihmës ekonomike. Vëllezër e motra Dilbran, këto që përmenda janë punë konkrete, janë vepra të prekshme e nuk janë fjalë boshe. Fjalët boshe u a kemi lënë atyre që u ka dhënë shembullin se si qeverisin, sidomos në Dibër. Le të dalë njëri nga ju, bashkëqytetarët tanë, e të thotë se çfarë bën ata kur qeverisën më shumë se 3 mandate në disa njësi të qeverisjes vendore. Absolutisht asgjë, zero investime, vetëm i zhytën në mjerim Dibranët. Por kjo ko tashmë ka marrë fund dhe të gjithë jemi koshient që nuk mund të rikthehet pas. Në asnjë mënyrë do të vijojmë përpara me ju dhe për ju, me vizionin e Edi Ramës dhe të Partisë Socialiste për të ndërtuar Dibrën e së ardhmës, Shqipërinë e së ardhmës. Aktualisht që flasin janë njëse projekte që kanë nisur dhe nga Dibra në mat. I gjithë qarku është kthyer në një katër dërtimi. Të jetosh në Dibrën e burimeve të pashtershme hidrike e të vuash për ujë të pishëm është paradoks i madh. Por dhe këtë e kemi peshqesh nga ato që së kvarë mëndjen kur për mirëqenjen tonë. Si asnjëherë më parë, qeveria i ka dhënë vëmendje dhe rëndësi të shërbimit mjaft jetik, ujësjellësi Gramës dhe ujësjellësi linjës së furnizimit Gura e Merre e Luzni, Peshkopi, janë dy investime mjaft të rëndësishme, për të cilat vjen puna pa ndërprerje në teren, në përfundim të cilëve garantohet 24 orë ujë i pishëm me cilësi për 36.000 banorë të qytetit Peshkopisë dhe fshatrave përreth. Historinë e mbushjes së ujit me bidona do t'i japim fund një herë mirë. Si këtu dhe në Bulqiz, pas ndërtimit të ujësjellësit të Bulqizës, në Gjoricë ka nisur investimi për ujësjellësin e Krasës, e po ashtu në Burrel, për ujësjellësin e Burrelit dhe 12 fshatrave. Pedonalia e re, sistemimi dhe rekualifikimi urban i porrojt ligjave, sistemimi i rrugëve të brëndshme në lagjën Dobrov, lotu dit i segmentit ish në BSH ISMT, për të kaluar pak më largë, rruga Perlat Lur, rruga Zgosht Urat Çerenecit Bulqiz, rikualifikimi sheshit Bresh të Resha Gjinardin Burrel dhe shumë projektet e tjera, që ndoshta s'më vinë në mend për momentin. Të gjitha këto janë nga angazhimet e kësaj qeverie, janë punë absolutisht që nuk ndërpritet në mes. Për rrugën e Arbit, për bitisjen e çdo pune të nisur, për projektet e tjera transformuese, zhvilluese që të pasojnë në Dibër, e në mbar qarkun, për më shumë miqënie, Dibranët e kanë të qartë zgjedhjen, numrin 12, Partinë Socialiste Edi Ramën. Tani më lejoni të ftoj kryeministin e vendit dhe njëherë si kryetarin e Partisë Socialiste të Shqipërisë, zotin Edi Rama. Përshëndetje dhe realisht pamja që kam përpara, pavarësisht se do të kishte qenë akoma mirë sikur atje në fund mos kishim mungesë distance, por e kuptoj shumë mirë edhe vështirësinë për ta kontrolluar deri në metrin e fundit këtë fushë e cila është mbushur plotë për plotë me ata që ishin parashikuar, ndërkohë që edhe të tjerë akoma donin të hynin. Dhe pa u zgjatur me këtë, thjesht shumë faleminderit gjithëve. Faleminderit nga zemra gjithë juve që jeni këtu. Sepse është një moment shumë i bukur, një ditë e realisht bukur. Unë sot pata mundësi që ta shoh gjatësisë rrugën e Arbrit, e cila është drejt përfundimit, por tani më është një aks i lidhur dhe u gjenda shumë shpejt si asnjëherë më parë në Mat dhe në Burrel dhe pastaj përpara sa të vija këtu pata një kënaqësi të jashtëzakonshme në vizitën që bëra në një bujtinë, në bujtinën e Jufkave, ku takova një grua që më kalon mbresa të forta,
kur e kam takuar për herë të parë bashkë me një grup grashdi brane, nëna punëtore, të jashtëzakonshme, shumë të vendosura, që në atë takim më kërkuan ndihmë për të çuar më tej ëndrrën e tyre të transformimit të atyre punishteve të vogla në një sipërmarrje që mund të zhvillohet, në një sipërmarrje që mund të krijojë punë, jo vetëm për antarët e familjes së tyre, por edhe për tjerë. Dhe fal kurajos, fal vendosmërisë, fal punës së zakonshme të asaj gruaje dhe familjes së saj, dhe fal mbështetjes që ne i dham, jo vetëm asaj, por disa grave të ndibër, sot mund të shikoje konkretisht se çfarë do të jetë Dibra nesër. Çfarë do të jetë për Tiranën Dibra? Dhe çfarë do të jetë Tirana për Dibrën? Jo më dy qytete të largëta, por dy zona që i përkasin njëra tjetrës. Jo më një Tiranë kryeqytet dhe një Dibër e izoluar, por një Tiranë që është graviteti i jetës ekonomike, i jetës sociale, graviteti i gjithë lëvizjeve të qarkullimit, dhe një Dibër që do të jetë jastëku i gjelbër i metropolit Shqipërisë. Dhe kështu si unë sot, nesër dhe jo nesër mbas 10 vitesh, po nesër mbas pak vitesh dhe vit pas viti, ne do të shohim se si mira e mira njerëz do të nisen çdo ditë nga Tirana drejt Dibrës, duke hyrë përmes atij aksi të mrekullueshëm që zbulon një copë Shqipërie të panjohur për shqiptarët, një copë të parajsës natyrës sonë, për të ardhur drejt Dibrës dhe për të shijuar natyrën, për të shijuar mikpritjen, për të qëndruar këtu në fundjava. Dhe po kështu, Dibra do të jetë një destinacion turistik për ata mira e 10 mira e 100 mira e miliona turist që do të vinë në Shqipëri, duke filluar me një herë pas daljes nga tuneli pandemisë dhe duke u rritur vit pas viti. Ky nuk është më një vizion që thuhet nga një dëshirë e madhe. Ky është një vizion që po jetësohet. Dhe për këtë arsye, për këtë vizion, për ta çuar deri në fund jetësimin e këtij vizioni, ne duhet vazhdojmë së bashku. Duhet vazhdojmë së bashku me punë, me durim, me këmbgulje dhe me besimin e palëkundur se Shqipëria e ardhmja jonë nuk është një slogan. Shqipëria e ardhmja jonë është ambicia dhe dëshira më e madhe e çdo prindi. Është ambicia dhe dëshira më e madhe e çdo nëne, që fëmijët e vetë, kur të rriten, t'jenë krenar jo thjesht për Shqipërinë, për historinë e saj, për natyrën e saj, për mikpritjen, për rrënjët e tyre familjare, po t'jenë krenar për këtë shtëpi, për bashkët, e cila t'ju garantoj të gjitha kushtet që ata të ndjenë gur i rënd në vendin e vetë. Tani, unë këtu nuk dua të flasë për çfarë kemi bërë, por duhet të flas për çfarë ne sot mund të bëjmë ende më shumë, pikërisht sepse kemi bërë gjithçka kemi bërë për të ardhur deri këtu. Ne sot nuk jemi në buzën e Greminës ku e gjetëm vendin në vitin 2013. Ne sot nuk kërcënohemi nga një kolaps financiar i shtetit. Ne sot nuk jemi në errësirën në cilën jetonim si një hije që na ndiqte nga pas, për shkak se gjysma e njerëzve paguanin, gjysma tjetër nuk e paguan energjinë. Ne sot nuk jemi në pikën kur fëmijët tan shkonin në shkollë dhe hynin në një xhungël librash që nuk ju mësonin asgjë dhe që kishin çoroditur mësues e prindër bashk.
Ne sot nuk jemi në kohën kur në spitalet tona nuk kishte as qarqaf, as batanie, e jo më pastaj ilaçe. Por sigurisht, ne sot nuk jemi ende në majën për ku jemi nisur të ngjitemi. Dhe ngjitja në majë sot është më e vështirë. Dhe duket akoma më e vështirë për shkak se nuk vim nga një periudhë e zakonshme, nuk vim nga një kohë e zakonshme qeverisje dhe jetët përditshme, por jemi në fund të një periudhe që nuk e kishim përjetuar kur mbar, nuk e kishim ditur asë se mund të ekzistonte, që po të na e kishin treguar do të da duke si një film fantastiko shkencor ku papritur pakujtuar bie një virus dhe e gjithë bota mbyllet në shtëpi, papritur pakujtuar nuk ka më avion, nuk ka më fluturime, nuk ka më anije, s'ka më lundrime, nuk ka më pasagjer, dhe të gjithë detyrohen të mbyllen dhe të jetojnë me ankthin se mund të humbin nga dita në ditë. Bërë, se kishe të gjuar, më falin. Mund të humnin nga dita në ditë. Po të gjoj... Më duke së më ishte lutja e Hoxhës. Nga dita në ditë... Që ishte, po nuk... është shumë e largët, shumë që... Prindrit, gjyshit, gjyshet, me ankthin e ardhjes hijes vdekjes në shtëpi, pasi shikoje se dikush që ti nje, humbi jetën. Nuk është një jetë e zakonshme, por është një super hall që ju shtua halleve dhe problemet përditshme. Është një super stres që ju shtua asaj që është ngarkesa e përditshme e çdo njeriu, e çdo familje që jeton me punë, që kërkon më shumë, që do të mri më shumë. E pra, sot ne jemi në fund të atij tuneli. Sot drita në fund tunelit po shkon duke u zmadhuar, njësoj siç po zmadhohet drita në fundin e tunelit që duhet hapur me shumë segmente, dhe që dibranët e prisnin prej 100 vjetësh për të lidhur me Tiranën, jo si dy qytete, por si dy pjesë që kanë qëndruar të ndara për kaq shumë kohë vetëm për një rrugë, për një rrugë të premtuar e të stërpremtuar, që sot është mua ty, gati për të bërë pjesë e jetës përditshme. E me gjitha të, sot kur tuneli i pandemis po shkon duke mbetur mbrapa, është krejt normale që gjithse cilit pysi veten, tani që ankthi për jetën po largohet, tani që mira e mira gjyshër e gjyshër, babalare nëna po busqeshin për sëri pasi vaksinohen, qëfar vjen mbrapa, si do të shvej puna me ekonomin tonë, jo thjesht me ekonominë e Shqipërisë, po me ekonominë e çdo familje. Si do bëjmë që rritja ekonomike e Shqipërisë që e kemi përpara të jetë një rritje ku çdo njëri të ndjehet pjesë dhe të jetë një rritje ekonomike për të gjithë, jo thjesht vetëm për ato shifra që i sigurisht vinë nga realiteti, po shpeshherë nuk i thonë njerëzve asgjë. Dhe sot unë këtu dua t'ju tregoj me pak të dhëna, sepse unë kam kaq shumë besim, sepse unë kam bindje që mandati i tretë është në fakt momenti i një kapërcimi të madh, është momenti i një hapi të jashtëzakonshëm për t'u gjendur në një nivel tjetër. Dhe pse mandati i tretë është vendimtar në rrugën drejt asaj maje që unë e kam parë si një ëndër me sy hapur, jo në gjumë, kur kam lënë emigracionin për të ardhur në Shqipëri dhe për të marrë me politikë, që unë e kam parë sa herë që mua lodhja, sa herë që mua stresi, sa herë që mua edhe mërzia prej lloj-lloj arsyesh më ka thënë lërë këtë punë.
Arsyeja pse kur nuk jam dorzuar, dhe arsyeja pse jam këtu, jo këtu thjesht sot, po pse jam këtu, bashkë me ju, në këtë moment kësaj rruge është sepse ajo majë që unë e kam parë dhe që e shoh çdo ditë dhe që më nxjerr çdo ditë nga shtëpia për të vazhduar të luftoj, është sot e mbritshme, është sot aty. Thjesht dhe vetëm ne duhet të rezistojmë dhe të mos dorëzohemi përpara tundimit që të ndrojmë rrugë, të mos dorëzohemi përpara tundimit që t'i biem shkurt, të mos harrojmë se populli ka thënë një fjalë shumë të drejtë, rruga është shkurtër të nxjerr gjatë, dhe të mos harrojmë, po të kujtohemi se çfarë na ka ndodhur ne kur i kemi rënë shkurt. Çfarë na ka ndodhur ne në historinë tonë, ne shqiptarëve? Sa herë që kemi shkuar mbas Beri Hajt, sa herë që kemi besuar tek ilaçet çuditëbërëse, tek recetat magjike, sa herë që na ka dalë dikush dhe na ka thënë, hej, hajdeni t'i bijem këtej, se do ju çojmë në parajs, hajdeni t'i bijem këtej, se jeta do bëhet fush me lule, hajdeni t'i bijem këtej, e të bërtasim dum babën, se gjithçka pastaj baba do bëj për ju. Nuk po flas, nuk po flas ku për një histori që i përket shkuar së largët, po flas këtu për historinë e një shumicë të madhe që i pash kur kalova për të ardhur deri këtu. E atyre që nuk ishin fëmijë në kohën kur një far Rapush Xhaferi brithte rrugët e Shqipërisë me autokolona, me makina, me buri, me britma dhe ndalonte në rrugë ku dilin e prisnin. E prisin me këngë, e prisin me valle. Çfarë ju thoshte Rapush Xhaferi? Unë erdha t'ja u bëj jetën fush me lule. Unë erdha t'ju garantoj një të ardhme që është ajo që ju shikoni në ëndrat tuaja. Unë erdha që t'ju them, ju më jepni një, unë ju jap dy, dhe jeta është qef. Për fat keq, Rapush Xhaferi, Vebiu, Sudja, për shkak të udhëheqjes qorre, për shkak të udhëheqjes pa vizion, pa din, pa iman, të atyre që sot duan të kthehen përsëri, ju morën shqiptarëve gjithçka. I bën shqiptarët që të shesin baktit, i bën shqiptarët që të braktisin tokën, i bën shqiptarët që të futen deri dhe në borxhe, për t'ju dhënë më shumë që të merrin dy fishin. Më jep një, t'jap dy. Dhe në fund, të dy gishtat mund sy, i qorruan shqiptarët dhe i bën të gdhien të rrethuar nga flakët që i ndezi ajo mërzi, nga flakët që i ushqeu ideja krejt e gabuar, se mund të ngjitesh në maj duke mbyllur syt, duke ndaluar dhe duke pritur që të gjëndesh në maj për shkak të një mrekullie. Nuk ka asnjë mrekullie që të ngjitë drejt majës, përveç një forcet vetme që bën çdo mrekullie, punës. Nuk ka asnjë mrekullie që të ngjitë drejt majës, përveç guximit, vendosmërisë, durimit dhe bindjes se për të shkuar drejt majës duhet kohë. Për të shkuar drejt majës duhet karakter. Për të shkuar drejt majës duhet që të mos dorëzohesh. Kur këmbët thonë ndalo se u lodha, kur zemra thotë ndalo se po plas, kur mendja thotë ndalo se s'mundem më. E pra, ne kemi bërë shumë rrugë deri këtu. Dhe ne nuk patëm vetëm pandeminë. Ne na ra edhe fatkeqësia një tërmeti katastrofik, e cila lapa çati 10 mijëra familje, por shokoi çdo familje shqiptare. Ju them kaq. Kur ne arritëm t'ja dalim edhe kundër tërmetit, edhe kundër armikut padukshëm, kur ne arritëm t'ja dalim që edhe pa qenë një vend i fuqishëm, edhe pa qenë një vend i Bashkimit Evropian, edhe duke qenë këtu në mes të Europës në një lagje shtetesh që na lan pa vaksina, t'jemi sot në pjesën më të lartë të klasifikimit mes gjithë vendet e Europës për vaksinimin masiv, ne tjetër që mund t'ja dalim ta bëjmë Shqipërinë të ardhmen tonë. Ne pa tjetër që mund t'ja dalim ta transformojmë,
mbëtutje jetën e njerëzve, jetën e njëri tjetrit, duke qenë bashkuar, duke mos rënë prej e atyre partive, e atyre politikanëve, e gjithë atyre që flasin e flasin e që premtojnë, çudira, mjep një, të t'jap dy. Kush ja u thot këtë, nuk ka asnjë shans t'ju japi asgjë tjetër përveç noc rrokut. Po noc rrokun ku ta gjesh? Shumë më keq. Tani, unë këtu kam sjell diçka me vete. Diçka që nuk është një program elektoral, por diçka që është pjesë e planit tonë veprimit. Unë besoj që Shqipëria e vitit 2030 nuk ka asnjë arsye të mos jetë kampione e Ballkanit. Kampione e Ballkanit në turizëm, kampione e Ballkanit në agroturizëm, kampione e Ballkanit në bujqësi, kampione e Ballkanit në teknologjinë digjitale. Tani më thoni ju mua, sa shumë kanë vuajtur deri më sot fermerët e Dibrës për t'i nxjerrë prodhimet matan këti hendeku t'jash zakonshëm mes Dibrës dhe tregjeve jashtë saj deri në Tiranë. Më thonë vazhdimisht dhe mjehoj në kokë fjalët që kam dëgjuar nga fermerët e qershive qysh në kryetherës, qershit tona prishen kur arrin në Tiranë. Tani me këtë lidhje, vetëm me këtë lidhje midis Tiranës dhe Dibrës, parafituroni se sa shumë më shpejt dhe sa shumë më tepër prodhimet e Dibrës do të arrijnë në Tiranë, dhe parafituroni se sa shumë të tjerë do të nxiten për të prodhuar, do të nxiten për të rritur prodhimin, pikërisht se tani Tirana është një lagje matan, nuk është një qytet në fund botës. E sjell këtë shembull për t'ju thënë, kur flasim për kampion Ballkanit në bujqësi, për çfarë flasim? Kemi pasur 100 milion pak a shumë eksporte bujqësore. Sot kemi 400. Por sa kemi akoma pa shfrytzuar nga potencialet tona? Prandaj ju solla shembullin e Dibrës. Dhe nuk është një program elektoral, është një plan me lapsë dhe me letër, që ne brenda mandatit tretë do i çojmë eksportet bujqësore mbi 1 miliard. Brenda mandatit tretë, ne do të mund të kemi 6.000 hektarë sera. Brenda mandatit tretë, ne do të kemi 150.3 grumbullimi. Ju keni udhëtuar shumë. Jeni nga shqiptarët që keni udhëtuar më shumë brenda vendit dreqëmorit, sepse ju është dashur ta merrni aq shumë herë këtë rrugë që mbesoni. Sa herë më është dashur të nisem, ka qenë një stres. Do kisha ardhur 100 herë më tepër për gjithë të bukuri që janë në gjithë këtë zonë, si kur mos ishte ai stres. Që tani është një stres që po merë fund për gjithë ju. E pra, duke pasur parasysh këtë gjë, a ju kujtohet, miqtë e mi, deri para disa vjetësh, sa shumë shikonit rrugës nga ato tezgat, të mbuluara me fjerë, të mbuluara me plasmas, me njerëz që shisnin moll, shisnin qershi, shisnin qep, shisnin patate, sa shumë. Në të gjithë rrugët e Shqipërisë. Gjithë rrugët e Shqipërisë deri para ca vitesh ishin si rrugët e një merkatoje të bujqësie. Ku janë ato tani? Ku janë? Pse nuk shihen gjikundi? Ose tek tuk mund të kenë mbetur një? Sepse sot në Shqipëri ka afro 140 pika të reja grumbullimi që janë ndërtuar në këto vite nga njerëzit në fshatë me mbështetjen e kësaj qeverie. Dhe prodhimi i atyre fermerëve që deri dje dilin rrugëve shkon pikat e grumbullimit, dhe nga pikat e grumbullimit del pastaj në eksport ose vjen në tregun e brendshëm, sepse sot Shqipëria punon dy fishin e tokës bujqësore që punonte përpara 6-7 vitesh, dhe sot Shqipëria eksporton 1, importon 3. E dini sa ishte raporti eksport-import deri përpara disa vitesh? 1 me 7.
që do të thotë që është rritur eksporti, dhe është rritur prodhimi brendshëm, dhe është rritur prania e prodhimit brendshëm bujqësor në treg. Por, ne kemi mundësi të bëjmë shumë më tepër. Dhe pikërisht për këtë arsye, ne do të vendosim që të mos kemi taks për 5 vitet e para, për çdo njërin që investon në agropërpunim. Këtu ndipër ju keni agropërpunus. Janë disa, njëri është i famshëm, ai që bën lëngun e mollës. E pra, ka shumë mundësi më tepër. Dhe hapja e këtij tregu nuk është hapur një rrugë, është hapur një treg. Nuk është hapur një rrugë, është hapur një hapësirë pafundme për zhvillim ekonomik familjar, për zhvillim ekonomik përmes punës, për zhvillim ekonomik komunitar. Ndërkohë që më tutje, agroturizmi, ju thash për bujtirin e jufkave, është një dallëndyshe e parë, por do të ndjekin me qindra të tjera. Dhe unë ju them se ne do të japim 5.000 euro, dhe ky nuk është program elektoral, është plani ynë financiar. Do të japim 5.000 euro për çdo djalë dhe vajzë, për çdo burrë dhe grua që është në migracion, dhe që është gati të investojë në shtëpinë e gjyshit, atë babës, në shtëpinë e vjetër, për ta kthyer atë në një bujtinë mikpritje, duke i dhënë mundësinë që të gjitha paratë që ka kursyer atje, edhe në një astek po t'i ketë, dhe po s'i ketë në bankë, t'jenë në regjimin e një amnistie fiskale direkte, dhe emigrantët të kenë mundësi që me shtëpinë e gjyshit të fitojnë më shumë se sa që fitojnë duke punuar për dikë tjetër, ku do ku janë, në Londër, në Paris, në Berlina, ku do qofshin, në Greqi, po e po. Kjo është rruga. Kjo është rruga që ka bërë shumë vënde nga ato që ne i shohim me admirim. Kjo është rruga që ka bërë gjithat pjesë të Italisë, që është në një natyrë shumë të ngjashme, që nuk është prandetit, por nuk është asë në majtë malit, që jeton në një klim fantastike, që ka një natyrë të mrekullueshme, që ka ngritur një industri të tërë të mikpritjes. Dhe prandaj ne duam që të ndërtojmë një proces të tërë, në mënyrë që ky dielli këtu, dielli ynë, dielli që është i mrekullueshëm për turistët dhe për vizitorët, apo për ata që kanë mundësi të ngrohtë çdo familje, edhe në majën më të lartë, është e mundur, nuk është mjet një tjap dy. Nga ana tjetër, dua t'ju tregoj që në këto vite, ja doli një atje, Rama ikë, shef, ja, ku t'hikim, Rama ikë, thot, doli një atje në balkon, Rama ikë, i erdi mesajji nga plaka gramofonit, Rama ikë, po, ku t'shkojmë mërë, o zotë, jo, e kanë në fakt, thonë të vërtetën shkretët, ikë se nga plasës e nuk të mundin dotë, s'kam fajë. Po nuk ka rëndësi. Takova mund tunel, dhe shime, ishte tuneli numër 3, atje, mdoli një demokrat atje me atë, si quhet, jo, masket ju, më ka dhe një shprehje tjetër, se këta dhe kafshojnë në herë. Edhe, më tha, atë bëjmë një selfie, po dakord, e bëjmë dhe shë. Edhe, kush fiton, dha? Po dhe shqiptarë fiton i thash, po edhe për dënë do të nëzjerim nga tuneli, mos kini më rakë. Tani, do thoni ju rasi, po ishte tuneli nëmër 3. Ishte mandati nëmër 3. Kështu që me mandatin nëmër 3, këto që po flasin, janë dhe për ata që thonë Ramari, edhe për ata që thotë Ramaik. Se edhe aji që thotë Ramaik, për t'ik në Tiron, do t'i bjeri nga rruga Arbris, do t'i bjeri nga rruga Lulit. A, është të dhe. Ani, ne nuk është një plan, nuk është si ato, dëgjova, se të bëj një intermezzo, dëgjova që Lulit kështë e thënë do hapim Universitetin e Peshkopis. A, kuptoni u të shi? Prap nga e para, Universitet në Peshkopi, Universitet në Ullës, Universitet në Burrel, Universitet ku do ku shkel Luli.
Jo, ne nuk do hapim universitet në Peshkopi, ne do bëjmë që vajzat e djemtë të Dibërës të shkojnë në universitet në Tiranë, dhe në Tiranë, ashtu si kundër, kudo ku ne kemi universitete, ne do të bëjmë që universitet dhe huaja të integrohen me universitetet tona, programet universitetet huaja të bëjnë universitetet tona, diplomat universitetet huaja të merë universitetet tona, dhe prindrit, për ata që janë më të mirët, të mos thonë, hajtë t'i mbledhim një kursime, ta qojmë gocën, ta qojmë çunin e shtetit, që të ketë studimin më të mirë, por t'i qojmë aty ku janë universitetet tona, në Shqipëri, ku të studiohet me programet e huaja, ku të bëhet një diplomë barabartë me ato universitete. Ja, kështu do bëjmë ne. Kështu do bëjmë ne. Universitetin Peshkopi, imaginoni, e hap Luli, edhe keni dekan Xhelal Mziun. Tashi, dalin pak të ajo që duhet të tregoj. Ju kam thënë, keni dëgjuar shpeshherë, do hapim porta të reja për Shqipërinë, nga qielli edhe nga deti. Do të ndërtojmë 4 aeroporte, një e kemi, i të dytin e kemi dhe e hapim për pak ditë, atë të Kuksit. Atë të Tiranës do ta investojmë për të zgjeruar pistën, sepse unë e kam thënë që me pa tjetër e Albania do të fluturoj për te oqeanit, dhe me pa tjetër fluturimet për te oqeanit, jo vetëm për e Albanian, duhet vinë dhe tjenë direkte me Tiranën. Dhe këtë pa tjetër do të bëjmë. Është një nga ato punë që nga ka penguar periuda e pandemis, por goditet janë për njerëzit, dhe karakteri sprovohet pikërisht atëherë kur jeta bëhet më vështirë. Dhe me këtë provë karakteri që ne të gjithë si shqiptarë po japim, duke përballur me një tërmet të tmerrshëm dhe me një pandemi që gjyqëzoi botën, ne nuk kemi asnjë arsye pse të frikemi sfidës që kërkon vërtet në radhë parë karakter për të bërë këto punë. Pra, aeroportin e Vlorës edhe aeroportin e Sarandës. Dhe në ndërkohë, dhe këto aeroporti Vlorës tani më është në proces kontraktimi. E dini që është fituar gara nga Bexhet Pacolli me një kompani tjetër të njohur dhe do të filloj puna. Do të filloj puna brenda pak kohë. Aeroporti Sarandës do të filloj gara brenda pak kohë, se nuk donin të nisim pa i mbaruar njëra pas tjetrës procese. Vazhdojmë më tutje, porti i madh turistik i Durrësit. Porti i madh turistik i Durrësit është një projekt i cili e bën Durrësin një nga portat më të bukura të Mesdheut. Porti i madh turistik i Durrësit është 2 miliard euro, nuk janë fantazira, nuk janë si ato, më jep një votë, jap 2 miliard euro. Por është një projekt për cilin është punuar deri në detaje nga kompania e madhe e marë që ka edhe portin e Dubai dhe ka shumë porte tjera, dhe ambicia e tyre është të bëjmë portin më të madh turistik të Mesdheut, që do të sjelli, që do të hapi për Shqipërinë një derë shumë të madhe. Por, që të themi prapë në dibër, ky port do të sjell shumë njerëz. Do të sjell shumë njerëz nga ata që harxojnë më shumë, nga ata që vinë me varka, nga ata që vinë nga deti dhe që dëshirojnë shumë të njohin vendet ku ndalojnë. Të vish në Durrës, pa tjetër do shkosh në Tiranë, se do shikosh kryeqytetin. Por sot, me rrugën e Arbit, Dibra, çfarë është? Është një pjesë e kryeqytetit. Nuk është më një vend në fund botës që mund të ishte i mrekullueshëm, por askush nuk do merrte mundimin të shkonte. Dhe siç do të impaktoj këtë zonë, kjo port do të impaktoj ekonominë e gjithë Shqipërisë. Vazhdojmë me portin turistik të Vlorës. Është një tjetër investim i cili do të fillojë së shpejti. Ky është porti tregtar i Vlorës. Porti turistik i Vlorës dhe porti tregtar i Vlorës. Me portin e ri turistik Durrësit do fillojë porti tregtar i Durrësit. Dhe janë të gjitha investime të cilat janë në proces, nuk janë plane. Tani unë e di shumë mirë, tani ne po flasim bashk. Ata që thonë Rama Ika, aty ke Facebooku im, janë duke thënë 3D. Po, 3D ishte dhe rruga e Arbrit. 3D ishte dhe aeroporti Kuksit. 3D ishte edhe hyrja e mirë e Tiranës.
3D ishte edhe UNAZ-a Tiranës. 3D ishin edhe shkollat që u ndërtuan pas tërmetit, dhe që janë shkolla për të cilat edhe ata që janë bashkuar me ne për fazën tjetër, donatorët e Bashkimit Evropian thonë që nga këto shkolla ne i kemi pak edhe në Bashkimin Evropian. Sepse kur kanë thënë që nga tërmeti do ngrihemi më të fortë, nuk ka qenë një parull, por ka qenë bindja se çdo familje. Dhe për fat keq, siç ndodh gjithmonë, nga tërmetet e pësojnë më të varfrit. Çdo familje e varfër apo me pak të ardhura që ka humbur shtëpinë, do kthehet në një shtëpi që kur nuk do ta bënte dot nëse nuk do të kishte ardhur kjo situatë. Do kthehet në një shtëpi apo në një lagje shumë herë më të mirë, shumë herë më të bukur, shumë herë më të denjë se ajo që humbi. E njëjta gjë për shkollat, e njëjta gjë për këto 3D-t. Dhe më tutje dua të vazhdoj edhe me një aspekt tjetër për të mbyllur këtë paketë madhe investimesh të huaja dhe publike, që është energjia. Energjia ishte një problem shumë i madh për ne apo jo? Sot ne kemi arritur në një nivel tjetër, por nuk kemi arritur maj. Kush është maja? Maja është ta bëjmë Shqipërinë eksportuese neto të energjisë. Që do të thotë Shqipëria të mos blejë më asnjë euro energji nga jashtë, por vetëm të shesë energji. Dhe ndërkohë të ketë siguruar energjinë për vete. A është kjo e mundur? Po pa diskutim është e mundur. Çfarë duhet bërë? Duhet ndërtuar Skavica. Tani këtu kanë ardhur ata zëdhënësit e qof largu dhe u thonë Skavica do bëj hatanë se do ju marri toka, do ju marri çdo familje që do të preket nga Skavica. Do të ketë po atë që patën familjet që u preken nga tërmeti, që do të thotë do të marrë një shtëpi shumë më të mirë se ajo që ka, dhe pa tjetër që për pjesën e tokës do të kompensohet ashtu si që meriton, dhe që do të thotë që do t'i jepet perspektiva i një jete që është një perspektiv shumë më e mirë se perspektiva që ka atje në atë zonë. Se ne nuk i bëjmë gjërat që të fitojnë disa e të humin disa. Dhe për mua, halli i çdo njeriu të zakonshëm është halli im. Leje se çfarë thon këta. Është halli im. Për mua, vuajt edhe njerëz të zakonshëm janë vuajt edhe mia. Për mua, ëndrat dhe ambicjet e fëmijëve të atyre që nuk janë të njohur, e atyre që nuk kanë prindër me lek, janë ëndrat dhe ambicjet e mia. Prandaj sot Shqipëria, jo rastësisht, të gjithë vajzat dhe djemve që mbarojnë shkollën e mesme, pavarësisht se si quhet prindi, pavarësisht se sa lek kanë në shtëpi, u jep mundësinë që si pas meritës të shkojnë në universitet. Dhe unë kam takuar disa vajza nga Dibra, edhe nga fshatrat Dibrës, që janë në Universitetin e Mjekësisë, që janë në fakultetet ku duhet shumë më tepër punë për të shkuar, dhe janë fëmijë të askujt në thonjza, janë fëmijë familjes thjeshta. Dhe i dje ato s'kishin shansë, se dhe i dje vinte djali i ministrit, vajza deputetit, mbesa e biznesmenit, dhe i thoshte vajzës së fermerit Dibran ose djalit të një punëtori, krau këtu në Dibër hik se do kaloj ky. Dhe për fëmijët e njerëzve të zakonshëm, universitetet ishin vetëm vende ku ju rripeshin parat prindërve të tyre për t'ju dhënë pasaj diploma falso. E pra, Skavica me një ran. Dhe transformimi i Tecit Vlorës në një port të gazit lëngshëm. Të dyja këto nuk janë një dera, të dyja këto janë marrëveshje me qeverinë e Shtetit Bashkuara. Në ndërkohë që marrëveshjet janë shtrirë me dy nga kompanitë më mëdha amerikane, që po punojnë për këto dy projekte. Plus dy parqet fotovoltaike, njëri ka filluar të ndërtohet, parku më i madh me energji diellore në zonën e Ballkanit, në Karavastat, tjetri fillon së shpejti, na bëjnë ne sovran në energji. Dhe na bëjnë ne që më asnjë lek nga këtu të mos ikë jashtë për të bler energji, po vetëm të shesim energji kur tjerët e kërkojnë,
dhe të fusim lek këtu. Kjo është plotësisht e mundur dhe këto milionet e euro që shikoni këtu janë të gjitha jo parashikime, janë të gjitha business plane, janë të gjitha pjesë e projekte. Dhe në fund fare, kjo paket, pa llogaritur çfarë do vinë investimet huaja që vinë çdo vit, mesatarisht rreth 1 miliard prej shumë vitesh, pa llogaritur se çfarë do shtohen investimet brendshme, vetëm kjo paket që përfshin dhe infrastrukturën për të ndërtuar rrugën nga Murishani Milot dhe nga Miloti në Fier dhe për ta kthyer në një autostradë shpejtësie si korridor si që është korridori blu, duke lënë rrugët paralele alternative për njerëzit, plus ato që pat më poshtë bashkë me tunelin e Llogaras që është i financuar dhe u përsërit gara, sepse ne nuk bëjmë gara për gara. Nëse në një garë në fund interesi i publikut preket, ne anullojmë garën dhe fillojmë nga e para, janë kaq. Do me thënë janë 6 miliard e 638 milion për të filluar të investohen. Për të filluar të investohen, porti i Sarandës që e pat ka filluar të investohet. Dhe plus të marrë një mesatare, nuk po, hajde ta ulim, s'po themi 1 miliard. Le të themi më pak. Kemi 10 miliard. 10 miliard për të investuar në këtë mandat, për të transformuar Shqipërinë një herë mirë. Mos dëgjoni ata që thonë janë shumë 4 aeroporte për një vend si yni. Po sa ka Kroacia? Kroacia është 4 milion. Ka 9 aeroporte. Ka 9 porta për të sjellë njerëz drejt vetes. Dhe çuditërisht Kroacia është e 7-ta në botë. E 7-ta në botë për të ardhurat nga turizmi. Ne nuk duam të bëhemi të 8-të në botë. Fare. Ne duam të bëhemi ata të cilët meritojmë të jemi si shqiptar. Ata të cilët patriotizmin nuk e përkthejnë në sharje dhe në përçarje. Ata të cilët nuk mjaftohen me këngët patriotike. Ata të cilët nuk mjaftohen duke tundur flamurin ku që zinë stadium apo duke tundur flamurin ku që zinë fushat. Ata të cilët nuk mjaftohen duke ullur e duke thënë Shqipëria s'bëhet se unë e dua shumë. Jo. Ata të cilët Zoti e ka thënë se shqiptarët mund të bëhen kur ka menduar të na dhuroj këtë Shqipëri, që është një pasuri e jashtëzakonshme, që të tjerë do ta kishin zili. Dhe që vetëm dora e robit, jo dora e Zotit nuk e ka lënë të kthehet në një pasuri për njerëzit. Edhe pra, ku i thot që shikoni se u bën 8 vjet. U bën 8 vjet e para njëherë nuk u bën 8 vjet. Sepse midis vitit kur ne erdhëm dhe vitit ku jemi, u futën mes dy monstra. U fut Tërmeti, u fut dhe Armiku i Padukshëm. Dhe sot ne jemi duke i vënë poshtë të dyja monstrat. Ama nga ana tjetër, në këto vite ne kemi hedhur themelet forta. Kemi filluar të ndërtojmë katet. Akoma nuk e kemi çatin. Patjetër nuk e kemi çatin, se nëse do bëj Shqipëria dot. Ajo që emigrantët shikojnë kur shkojnë në Gjermani, kur shkojnë në Angli. Nëse do bëja Shqipëria dot, ajo që shikojnë kur shkojnë në Greqi, në kaq pak vite, nëse do bëj Shqipëria dot, vendi ku ja ku jemi këtu në Dibër, isha në Mat, në Bulqiz, ku do për shkojnë, po shkojnë ujtë pishëm. Pse s'kishte ujtë pishëm, fare, për 100 vjetë. Pse ajo që nuk për 100 vjet u bë gasapë mbyllësit. U i pishëm po shkon kudo. Po shkon kudo sepse ne po vëm bazat. Ne po vëm bazat dhe mbi këto baza po ngrihemi dhe po ngjitemi. Jemi në momentin më kritik. Jemi në atë moment kur duhet vetëm vendosmëri, kur duhet vetëm forcë, kur duhet vetëm vazhduar. Jemi në atë moment kur kemi ngrënë disa herë. A ju kujtohet sa herë dhe kombëtarja jonë e ha në fund lojës. Edhe themi mos edhe këtë herë, sepse jemi pikërisht në atë moment. Në atë moment kur duhet vazhdojmë, në atë moment kur duhet ngrihemi, në atë moment kur duhet besojmë, se maja që duket më larkë sa më shumë i afrohesh sepse këmbët kanë filluar të lodhen, është
në dorën tonë e arrim apo jo. Në 25 prill është në dorën tuaj. Është në dorën tuaj. Mandati i tretë nuk është për mua. Harroni Tiranë. Mandati i tretë është për gjithë fëmijët e këtij vendi. Dhe kush shkon voton atje? Kush shkon? Po këtë zakon që i sillni Lule Udhëheqësit, pse nuk e hoqi dhomë? Po ç'është ky zakon që ke? Po i jepen lule i burri, më thoni mua. Keni pa ju i dhurohet tuf me lule i burri, ti e në rregull Xhan, s'kam gjë me ty. Po më çmenën këta. Ore, Aurora, hajde me lule zemrën. Po ç'është kjo? Keni pa ju ti shkosh i burrit i japësh lule? Ku jep? Jo, e kanë nga ajo e vjetra që Udhëheqësit i jepen lule, o zot. Ti mos u mërzit. Ma preu dhe mua aty ku po flisja për fëmijët dhe mirë bëri, sepse realisht fëmijët nuk votojnë. Por ama për fëmijët votojmë ne. Qa votet do t'i japin shqiptarët në 25 prill fëmijëve? Qfarë? Për të dhënë një dhe për të marrë dy? Nuk ka ndodhur kur t'i japësh një dhe të marrësh dy duke nejtë në kafe. Nuk ka ndodhur kur të ngjitesh në maj duke fjetur gjumë. Dhe mos harroni asnjëherë, nuk është luli. Luli është një artist. Është një artist. Jo. Jo. Vetëm një artist mund t'i bëj edhe ato që del dhe thot do ta marrin pushtetin me dhunë, do gjuajnë me molotov, Edi Rama do dorëzohet, do shkatrojmë zgjedhjet, do kapim kutit, nuk do lëmë të votohet, do bëjmë namin, do bëjmë këtë, dhe vetëm një artist kthehet dhe thot, unë s'kam asnjë gjë, unë thjesht jam këtu për ju, unë ju shoh në sy, më shifni në sy, po ju thash që e mbaj fjalën e mbaj, si që u thoshte në Tiranë kur doli për kryetar bashkiet, si u thoshte, futej në furrat e bukës, thoshte, unë ju ulë çmimin e bukës. Edhe ato e shifshin, qa, u ju ullë shpinë e bukës, pa tjetër, më shifni në sy, unë do t'ju bëj tramvajnë e Tiranës, do jekni me tramvaj, pse t'i jekni me autobusat, të shkretë t'i ishin halë se autobusat po plasëshin. Unë do t'ju hajt gjitha taksat, unë do t'ju hap lek, e këtë gjukur thot, kaq mi euro atyre që martohen, me fjalë, ju vetëm martoheni për lekët keni lullin, ju vetëm martoheni. Ndërkohë që në kohën e tyre dhe në kohën e këtij kur ishte kryetar bashkie, e vura unë në kohën e qepës 50.000 lekë shinë e parë për një fëmijë që lindë, jo vetëm që mbeti 50.000 lekë, por nuk i epshin më kalamajve. Ne sot e kemi 400.000 për fëmijën e parë, 800.000 për dytin, 1.200.000 për tretin. Edhe kush pastaj ka, kush pastaj është aq i fortë sa ti bëj tre për i herë, llogaritën i vetë se çfarë merr. Kurse ti thot, quna, o gjëja, quna atje, ju martohuni, luli ju ma me lek. Ti ju thot, qa bun ju, meni me biznes vogël, ne e kemi bët zero taksën, zero, zero taksën, zero të vëshëm. Edhe unë po mendoja, thashore, ku të shkoj ju, si do i bëj poshtë zeros? E gjeti, do ju japë gjithë dhe ka 1.000 euro. Po pëse të japë që ka 1.000 euro atyre që meren me biznes? Atyre ishi taksën, atyre mos i veja të pullën, pa keni pakur i thot do t'ju vej pullën e kuqe e këtë dyqoni? Për që t'a vej pullën e kuqe? Që t'vinë ato që do vej gjelali këtë atimet të marin pastaj një nga një biznes dhe thonë ku o pjesa ime. Se atë din me bo. Atë din me bo. Po kur thot, juve që punoni, po vuni shumë, ju i keni të larta sigurinë shëgjërore. Do ja ulim. Kurse ju pensionistët ju rrisin pensionet. Do me thonë, pensionet marin me sigurinë shëgjërore. Do me thonë këj thot, ne do t'a ulin prodhim në qumshit, po të rrisin prodhim në djathi. Dini ju si bëhet kjo? A mërquna ju që hani djath, dini si bëhet kjo? Apo ju se keni marrë vesh akoma që djathin bëhet nga qumshit? Kjo bëhet me sapun, sapunin për djath, kush t'a haj, le t'a haj. Sapunin për djath. Dhe qithmon, ku do më bëhet? E ti kur e kanë ngrënd njerëzit, kur kanë besu që lekun ta falë. Kur kanë besu ata politikanë që thonë, do t'ja plek ty, e këni gjullu linë, vetëm për lek, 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 lek. Kurse unë ju them, punë,
pun, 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 pun. Kush beson se do marri lek, as lek s'ka për të marr, as pun s'ka për të zgjet. Kush beson tek puna, sigurisht do fitoj dhe lekët. Shumë faleminderit.